Nisur nga situata e shkaktuar nga moti i keq në shumë qarqe të vendit, shërbimi veterinar dhe i mbrojtjes së bimëve në Elbasan i ka bërë thirrje fermerëve që të mos neglizhojnë as kujdesin për bagëtit, shpendët, por gjithashtu edhe për pemtarinë. Shefi shërbimit veterinar i bën thirrje fermerëve që gjatë ditëve me rreshje të mos kullotin bagëtitë e tyre në vende që janë afër porrejve apo lumeve, pasi mund të rrezikojnë. Bagëtitë e tyre të kullosin në natyrë, të kenë kujdes të mos kullosin pranë lumeve dhe të prajnëve, si pasoj e vërshimit të ujrave, të mos largohen shumë fermerët nga kullota afër stallave. Stallat e tyre duhet të jenë rezistuese ndaj kushteve të vështira klimatike të motit, si që janë breshtri, shiu, apo rrëshqitjet masive të dhëut në vende të ndryshme. Të sigurojnë stallat e tyre me një mbulesë rezistente në raste të tilla. Të kenë kujdes të mos jenë bagëtitë e tyre në kullot në ekspozitë të plotë të kushteve të vështira atmosferike, siç janë breshi, shiu. Një thirrje shkon edhe për fermerët që kanë kultura në bujqësi. Krijojnë kanale të kulluese në mënyrë të tillë që të mos përmbyten parcelat e mbjella me mbjella të ndryshme. Njëkohësisht edhe ata që kultivojnë bim në sera të jenë të sigurta, të mbulura, në mënyrë tjilë që të përballojmë sa të është e mundur dëmtimet që mund të vijnë nga kushtet e vështira të motit. Si pas parashikimit të motit, pritet që pas ditës së njëjtë të ketë një normalizim të situatës sa i takon reshjeve, por në vijim pritet që temperaturat të zbresin disa gradë në zero.